I kemi përfshit 12 shkolla, ku qështë kishim pas talenta për futbol, edhe kur nuk e kishim pas dit, edhe ka qenë pak fështirë se o dashtë më marë me doktoratin e arsimit, a në lejojnë prind, dhe të thot, me ishti, me imsu vajzat me lujt futbol, po në kanë kan lonë, në kanë lejojnë vajzat. E kemi pas për 12 shkolla, gjithë cilën shkollë i bjenë ka 11 vajza që në zgjedhë ndër krejt shkollë, ka 11 vajza cilat kanë qenë ma talentume, se sot do dhe lujnë jashtë kanë dalë, do të të është projekt që 10 vite që... Shumë e vërtetë edhe kemi vajza femra që po e sundojnë botën në fushën e futbolit, e kosovare. Edhe po na promovojnë neve. Shumë e vërtetë. Keni thyrë shumë tabu, zësa fikën dhe qanë. Shumë, edhe jem tepër e lumë tërë. Jem aqe knashne me stafin e shëqates, po me donatorë që ne kanë përgrasë, po donatorë nuk ishim mujtë me bohe kërgjo. Ata janë qilë si kryesorë që ne ne kanë shtyje me ecë edhe ne kemi qenë ato që i kemi mbledhë gjitha gratë, i kemi bashkue edhe sot jemi një pozitë të për të mirë. Keni ardhë me fakte, apo jo? Keni ardhë me ca foto me cila do t'i ndajemi ne, do t'i lutësha njërin nga kameraman, do shta t'i ofrohemi e t'i shohemi edhe pak fotot së bashku. Unë i kom marë, në thonë, vërtetën shpejt disa foto për tyre, me t'i tregue do t'otë aktivitetet, po ndryshë edhe kur shifën me sy, ndërshëta ka ma shumë rëndësi. Normalisht. Na të rego pak. Po, këtë foto është në në kullën e Mazrekaj, e kemi zhvillu turizmin rural, dhe thotë për 15 vite në këtë kullë. Atër në kodër, se kullë, na ma ishim edhe aktivitete kulturore. Dhe thotë, i kishim vajzat, gratë që nuk më ishin marë në shëqatë, për arsye të ndryshme, ajo ka qenë dhe thotë qëllimi janë, ku i falimëndroj shumë të CVB që na kanë mundësue në të burave të mësohen me kepë në maqim, në shka kone e pabesushme me përdorë femnat odin e burave për aktivitetet. Pikresht, me i thyllet themi këto tabu. Po, kjo ka qenë dhe thotë një aktivitet që e kemi majtë. Falem për aktivitetet e shumë ta, na kemi pasë aktivitetet edhe për edukimin shëndetësor, dhe të të kur me doktoreshen, jemi shkunde për gjitha shkollat, i kemi majtë me nëzonca për parandalimin e duhani, drogës, në konë projekte të për transishme. Êshtë trajnim edukues në funditës edhe jashtë zakonisht i nevojshme? Po, shumë, trajnim i mirë. Deshtat të ceki tash edhe këto, dhe të është një trajnim i mbajtur me gratë gjitha komunave, po edhe të përzime do të të kemi edhe minoritete, nuk i kemi nda asë njëherë asë minoritetet, rëmë ashkali, po nda është me integru edhe do të të më bo zbashku të gjitha pa dalin feje, njëta me konë barabarta dhe këto. Në fund të ditës edhe ato e ngra, pa marë parasysh, mosha, gjinia, gëprast. Po dhe ashtu edhe këto i kemi pasë, një projekt për edukimin shëndetësor, edhe këtu i kemi përzi edhe të gratë me moshat të ndryshme.